Profesionist nuk ka se nej profesionist kush e di se qa, po boksit ja din oblish, po ashtu për burr. Do ta marrë vetën ja qifsha, po ta kanë lënë me plan. Në rand 2 do të vënë gjumë se i kanë thënë ato shoku, o kar. A di kush jam unë? Unë jam kampioni i botës. Që do zgjas me ty në rand 3, rand 4, në rand 2 do vlla. A more pjesë me mu? Po, a more famën? Po. Do të vëmë gjumë në rand 2, çka kujto ti se do rrion në randin e 3, 4 me ty të thënë mu. Masa ne tuli pikë të vetës, më thoja, oh, jo, Antonio Gjoshi, qa ka emrin e? Oh no, like strong like before. No strong like before. Hi brother, good. E ka mas të harë edhe ti. Faje fare karit. Qifsha fare mbyth. Të shajta vetën pal kari. A qaj karin si shumë se më mërzit. Na ka mërzit më burrë fare karin. Jesu se na ka mërzit, po na ka mërzit pra. Se do me morë lekë jo shokë me qenë qendër dhe menjes. Shqiptarët janë të dhënë supportin në plak. Janë mbledh këtë Shqipëria, Kosova, Maqedonia, jena me miliona o plak. Qia rëp në pjellë, i shifsha unë, so ku më kanë shtuan të fol për ndeshin, i shifsha këtë të shkrujt. Ato të huj që janë, ato, se e kanë kështu me pikë blo që e folin për ndeshjet, i shifsha këtë të shkrujt shqip. A kupton, komentatorët ishin këtë shqiptar. Kur fillon ndeshja, kur fillon ndeshja, kur fillon ndeshja, kur fillon ndeshja. Jo ma ku më më hakaj për 200 euro që vuna basën në plak, unë e vuna kocën e disha ka për hup, më hakaj më për 200 euro. Ku më rrot koka kaj më për 200 euro, o bish. Po me nërë familja kisha dhënë 2000 të kisha pasur gjenje, vetëm mos me hupaj. Po i kërë borse në në s'kena, bje mua bjeti pun boksit tak nxjerrin videon. Raundi dytë thot, good sleep. Qa ki me thonë, karin pjetë, do rresi varikars. S'ky që me thonë, rëp. Pa e tjetë, ai me qelesh, ai. Ai me qeleshe. Ai me tradita shqiptare, hynin, hynin në det, i dhanë dorën. E ka pa e se zame, shkare mos na qaj karin, i ka thonë me meni se na rrujt e karin, pa ik me qik pak, era, era tamël, era qumsht. Ai, futi se kur marrë fitora, e kaj. Tradita, ai. Pa e era shokën e ne, i rëmë gjumë. E rënë gjumë me rënë dytë, në në mori ftyrën, e ke, tradita. Hynja i me qeleshaj. He pilli samsar, burvari kajnër, burqia modrën. Si kena sa hushet këqia, sa tip shogja zbukurime, sa tip dukesh mu duk, mu ba. Gja jena me qeleshe, gja jena shqiptarë. Me të regu është botës e shepena. Qa mi të regu botës, a i ram gjumë? Qa kemi të regu botës, ullë huna që ty, arin pjell, veni, veni një, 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 kështu, një, një gjam kry, një peshirë, një sen, mos të duk ma ish. Sa i nota të morë më shqia, rëpë së kum ka ra mu. Hamër ka që dorë që këne. Ha? Ha, brother, good. Yeah. Where are you from? I'm from here, man. Okay. You want something? No, I'm alright. Good. Hajde pa ishe në mos ta sjell si I'm shumë. from Amadora, man. A where? Amadora. Amadora. Si. Babylonia. Where? Babylonia. Where is Babylonia? It's Amadora, man. Je nga mas ta harakun. Qa i bje kjo Amadoria? Na shoh kohën por na video është në gjik. Good? Yes, good brother. Ka gjytit të fort, po më burr, po normal më burr sa është shia rëp do burr. A pe që stërvitje bota i shia rëp do shokë, bota stërvitje të egër. Ka grushin e rënd vetë, sa në me njerëz linem. Rëse për të kapë, s'ka pjellë, modë që më kapë mu, rëse për të kapë i thot njerëz të prengu. Se që rrët kajp, sa unë e rrea, palkarja. Kapi se zagun, që kari. Shka ma rëp qim, qifsha rëp, kar. Unë mërzita qia modë pjellë thulli se kur e kam vllada. Që jep në në u këtë Shqipëria. Po, jena, kena një muj të prej 2 muj. Jam Amadora, thare, të shajti, shkare pjellë rëpsh, të shajti. E thot jam Amadora. Intrigana. Me rëp thot vetëm Florian Marku. Ku ka shanse me rëp Florian Marku ato, e jeni kara po një vetëre. Ur kara, është kategori tjetër e re. A i 100 ca kile, Florian Marku 80 kile, 90 kile. Florian Marku 1,70 i gata, i 2 metra. Qa të thonë ky karjer? Që në budalleta? Është. Kaq e kesh, sot ka vetëm kapel. Ku i bje kem Portokalli apo një vend tjetër? Po, ta manoj zjerre. Shia motrën pjeva, jeni më të rëzima, që ku i bje Florian Marko ti qiture. E mo me dorë, o plak. Është kategori tjetër, jo shoku. O sa e mërzit me ja qifsha motrën në pjellë. Shumë e mërzit ja qifsha rë. O që më ka i pi stres ja qifsha motrën. Si më duket nënë e mos kur kam thonë që të goditje. Po, meti e rre, meti ja që grun direkt. Ja rru karin atij Antoni Joshit, edhe që ma qi grun tani, thotë e ke gati grun. Që a që që rëpqi ma që e meti, rëp të shpi po se bësh atë punë. Me e di se bëj foto me ta. Ku ja di emrin atij pjellë rrop, se ja qi gabelen pjellë. O, sa të mbajmë kryet për rëpsh. E pave, thot, e vuni, thot, në gjumë. Vini në gjumë, që thot që kë? Po Jozi, pas ka më burë Jozi lidhe me puksin si i qit motrën o burë. Po edhe Jozi me qenë me burë edhe Jozi në vem gjumë. Po plak, do buksier, e ke dal prej pidhit nonës, ke dal, ke të linë për me rreq ata, që ta për me amposh. Ta ke shkujt zotin nga sipër, ke me dal në jetë, edhe ki mu stërvitet që ki për ta rre ata, për ta mposht. Sa e mërzitja qifsha rët. Qia rëp sa është më rëpqimi kali, më si e ka les zoti, ha. Qia motrën, si e ka les zoti me nërë familje 2 metra shoku, krejt plaka, grushin e rëndë. Si i les zoti të ndaj, si puna Cristiano Ronaldo së burë, bari karin. E ka les zoti me qenë me sukses atë. Vetëm Jos Marko thotë i vjen haku, po. I gjesti, po. Ka fuqi, po ja ka linë zoti mor bishë, ja ka lefu zoti o plak. Ja ka dhënë zoti o plak, s'ke që i banon me motër, s'mi ja merr hakun dot. E ka lenë zoti të me qenë pjellë nonë, i lindëm. Prenga thot ka fitu për qumash, thot njoni, e ka fitu për qumash. O sa e mërzit me ja qifsha rëp pjellë. Sa kam qenë ta prit, me si kam qenë ta prit ndeshje sot. Ba, ba. Qa na kanë bo, sa meme do bona për bot. Po, ali pse më birë, se ka 2 muaj që fitit kjo ndeshje, e di këtë bota e ka po, e me rënë dytë në gjumë, ali që talli e kari në ashere, se thot edhe bota, thot që ha ndeshje kari ishte që gë. Sa pika more zëzaka i rëpshimere. Si tallin kari, do si ha kari ty më, por ta plasi kari, ta gallata du. I ha kari shumë ty më. Po ta plasi kari neve se kush hubi, kush fitoi. Na u knaqëm, thuj. Kari, kari. Na u knaqëm, thuj, në bom gallata. To meme bojnë, si ja rëp bjell, meme dun, tallin kari me komente. Krushin e fortë kishte prenga. Po ka qenë e planifikuar në vdek familja. O, ka lënë që ti në rënd parë, uroj herë që aty 6 maj kot pa lidhje, se sa ka kupton. Po mirë që ro, pa e se moqa s'do të rolin, po me po sa është e vërtet që ro. Ai sa u shu që është me ta. Sa u shu se sa ka, ty që është ja, varin karin. Po ku më plak, po ta është grushet bish, ta dish bëhën rrezik, ku të vjen të qeshmja? Nuk vjen të qeshmja, ai që aha, prej sa të vije randi dytë. S'ke që kod dispozicion. Sa erdhi randi dytë, pim, pim, pim. Natën e mirë, shoku. O, sa të mbajmë koka. Pa mërë ti se na tave karë. Ma pas qifsha motër. Ti qifsha familje. Pa foshnje të rëpqim. E gara karë se pa ne nuk e Shqipëria para se ka rëpqima si puna jote. E gara qifsha rëpqim. Ka komentu s'vari ka isa si puna juj, pa ne vari karin edhe ai që ka i prenga, ka shku e ka bo këtë gjë për show, ka thonë se fëmijë ka në Shqipëri vari karin, e në Kosovë, e Maqedoni. Si e ula unë, unë si se ula unë famën da mëri. Prap support kam. Qifsha rëp mbjell. Po e me qeleshe, ka ta i burë me tregu se gjasma. Me tregu se gja jena na, kuptoni jena me tradita. Jena me tradita na jena, ja kupton, shqipe kena kanuna, sene, kena veshje popullore. Kari ka thonë se zobi, i ka rëna i qavë dhe nëse dika era tamël. I se dika era qumësht. Do you speak French or No, I not speak French. Huh? No. What, Russian? Albania. Albanian? Okay. E kësa aty të kam mangët në modë, se të më gjenë dorë që s'ka s'kamera, rëpt. E kësa o bërë të modë, vetëm e di që më gjelin dorë, vetëm që gja e di. E kam dorë me një që të më gjelin dorë. Dhe i fus në i qame, dhe alesh të si pjellë motre. Ja ka fshirë sot shkollën fillore prengës. Para, por vari ka, jo, keni drejt mu tallë në modës, keni faj rëp. Keni faj o plak se në shtëpi, veti ka hëngër bëllë ati se e ka shi ndeshjen. Ka shku, ka shi ndeshjen. Ndeshjen e ka pas për ta hu, po i ka hëngër bëllë vetë se e ka di që do hajë dajak, edhe e kanë bë për show. Rëp keni drejt ju që tallë një në modër. Keni drejt me rëp shtëpie. Normal e shoku. A thot a talli karin me ne, thot a boni për fama, edhe ne tallim karin, thot. Pa rëp të shpisët në pikë Shqipëri si ka hupër, rëp. Na ka ul pikë të rëp. Pa të vjetë rëp, na kam thikën hapë që aty, ja fos thikë se më kanë të gjynë që i gjetë. Po edhe të thoshte, jo më keq do ishte. Qa me thanë se e ka shit, e ka bo për show. Sot kush se ka bo për show, o plak, se i bje pika boksit, i bin pik boksit o shoku, nuk quhet se korrupsion o plak. E në bo hile. Shtatë grushe i rreshë çuna, se ram gjuma, se la hiq mu kthy, ha? Se pash mirë vari kajnë, burr. 6 grushta pa unë nalë, qjarë. Sa pik, po jo më jo, se ato e din, ato që janë njerëz të vet, shok të vet, e din. Janë planifikuar ato gjana, ajo dihet që ka qenë loja, kupton? Ato e din, s'ka që me thonë, për shembull, mu prek njerëz të vet, mi thonë njerëz të vet, ah, që na boni na kuritës, si re, ashtu, si të boni, ashtu. Sa ajo ka qenë e planifikume. Ajo se rrugojnë ato pishesh, ato pi, to hek mërzitjen. Qa mërzitje, të pi për qef në i gjo, se ka marrë lek që ka pas plan edhe natën e mirë. Pa. Qa na kanë bërë? Po. O, sa të mdhim koka me rëp shtëpie, si shumë të mdhim që ka shumë. Ka kop koka se ka qenë të mdhim pak, që tash më kapi ma shumë. Për që më është i porë se s'jam e njëjë. O, mi, a u kam thonë? A u kam thonë, inshallah, Zot nuk na digjeneron. Inshallah rren si burra, le të qatë, vrat, nxjerrë gjak, po mos na vejmë gjumë, mos na digjeneroje. Po ti kishe thyer në një nofull, t'ja kishe nxjerrë në një nofull këtë. A u thash, po a e pjedh në anën vdeks familja, o shoku në nuhasër për kokë familjes, unë edhe sherrët që kam për t'i bo, unë nuhas si i gjo s'ka për të shku, e di se sot ka me ndodh diçka, e nuk e parandaloj. Bëj llafe me tjetrin, shkoj me kohë, edhe ndodh gjëja keqe. Unë e di se nuhas se sot them han hund ose në sen e di si do ta kemi një pengesë si diçka. Me ner familja dhe tak shkoj ngeci me anjonin dhe ngel ndoja qirë. 1 milion pound qetare, që do. E është për garë dhe kështu. Qa lloj qjera për kroje ka pas? Krejt Kosova, Maqedonia, Shqiptë dhe Maqedonisë, Shqipëria me miliona në këtë botë në to e po. Këtë përkraj, orë, pishia, ore, se ka pas ma umë, as nuk vetë në diskutim. Po të parën kishe barën të randin e tretë ose të katërin, mërë burë. Ose ke i tretë ose ke i katëri. Po na fllishi me rënd dytë, o bish. Me ner familje. Po që të në 1 milion pound, mërë burë, vari kajnë, mërë burë, me rëp shpije. Edhe e dita thash, inshallah Zot nuk na flliq. Inshallah nuk na flliq, thash me na digjeneru, thash me na e vu në gjumë, thash me na i thy në i nofull, në i sen, doli llofi jam ja qire, pe thash në rënd dytë e ishte se zgjat mo. Su kur e kam ditur, su kur kam qenë në kari, që aty mes të aty në të bo planet, ato unë t'i gju. Se me plan është bo. Vdek familja, i ka thonë do marrësh pjesë me mua, a di kush jam unë? Po normal ka thonë, ti je baba boksit, historikisht. Po pra, po tash do ta bëjmë kështu. Da bëjmë kaq ku ti je pak i fortë në fillim, edhe në raundin e dytë të vjen në gjumë, do ta hash ti të fortë, se do bish me vërtet në gjumë, jo do me bo vet, po të bish në gjumë me të vërtet. Një herë si të thush ti. Po normal po si të them mos, a e të morë famë ti, a e të shpërthuj në gjitha botën, në gjithë botën, po. Ti në radhë dytë në gjumë, natën e mirë. Su kam qenë që aty një qif shamo e Malkove, jo s'Malkova që vdek familje, po ka qenë plani. Unë kam thjesht a kupton e kam para ndjesë që ashtu ka për të ndodhur. Su kam qenë mesin aty se kanë bo plani. Po s'ka shit më që ai emër por se re ai emër por se saku. Sa shit më kari? Ka shit thot. Çka karash? Pa di më sa. A di kush ka punë, vetëm ne shqiptarët për se do kena punë i pas për ta. Se fiton shqiptari, vetëm psa shqiptari jonë. Po kush vën bot për shqiptarin, mra, jeni kara. A i ka marrë, si ka marrë 10%, a kupton se më të kenë punë njerëz baste. O, sa na ka ullë pikëre. Ua me ner familje, këtë shqiptar kanë mutall me ta o plak. Po qa Florian Marku sa pesh tjetër Florian Marku o çuna. Si e qini motrën pjo. S'ka lidhje Florian Marku me atë po. Ajo ke kategoria tjetër se Zaku o shoku. Se Zaku do të ketë dalë prej pidhit natës, ta ketë qu Zoti për më li. Se Zaku do të ketë dalë, a kupton, ai që rreh se Zaku do të ketë dalë nga pidhi natës, ai pirë nënë, ta ketë planifiku Zoti për më mpor se Zakun. Kosovës, Maqedonisë e Shqipërisë. Këtë të më para televizorit, telefonit. Can I ask you something? Are you Muslim? Yes, brother. Alhamdulillah, I'm Muslim as well. Oh, good brother, mashallah. MashaAllah. Mashallah. Assalamu alaikum. Aleikum selam. Ka foto birra, kjo tash s'di ç'a thot. E lëshoj supa. Ka qenë ba hangër. Ka qenë i rënu në bark. Ka hangër shumë grosh. Për drejt për ju që sa të më bë më minut në TikTok. Vetëm do net ka çto me bë pak muhabet për shtëpi sa të më dhim koka, jo dhimbje. Shia motrën pjell. Gjithë në pjell. Come to Turkey. Ka me man për shi për ty. Unë ma para shkoj ke nëna e me bëj marrëdhënie seksuale Hey, me brother, nënën. Speak English. Hello, fire. Ka me të qifsha Arab speak English. I Shita lost. nonne. Mere në You said kurpo, kurpo. You know me? I am the Papa TikTok or Rëpqim. I am the number one or car, Europe, Albania, or Balkan, or pjell rëpsh. Are you Albanian? Ala ummak. Yeah, Albania. Hey, hasvarote, hello. Go, good, good. Ka qime të vrasë. Fire. Ku do me orve Turqi? Ka me se po ti shio këty dhe të shme, ju shio. Mere nga maskhara naso. A ti tha që po vjen Turqi dhe ti s'po vjen bre? Qa po O, të vjen? kam shio. This is la put, ala puta la menjana sh. Shifsha modën ju dhe turqve, shifsha familjet. Kurva. Në Suedi është, po jema sa në Turqi pjedhja rëve. Në ring tha, tha s'kam as respekt as për babën tem ai. Pa e di pse tha, por edhe ai se zaku që jeshi, qa, qa të fol, ky tha, s'di ka qa të fol. Jo më së shajta, po për në mërzitën vari kajnë, po në dhem koka. Që ja motrën pjellë. S'ka, por s'kam, s'bëj dot meme që shtu me qëto sene, o bish. Vari kajnë, se ke na ka ulë këtë Shqipërinë, por janë me miliona shqiptar kosovar, Kosovë, se shqiptarët Maqedonisë, të Shqipënisë me miliona se kanë qenë të prit këtë ndeshje. Qa kaj me bë kot, me bë kot meme, kam gjelur me bë meme që aty me dalë si karën të bë të qetë. A na ka ul pikë këtë Shqipërisë o shoku. Na ka degeneru në rand dytë. Qa kaj me bë meme kot. E, se s'janë kënaq kosovarët në shtëpie. Ka pas suportin e madh në motor për shqipëve të Kosovës. Rob janë mërzit me njerë familje. Janë mërzit, kanë thënë rob të shtëpisë na kuriti, ka thënë. Good night, brother. Me rob shtëpie, se janë mërzit shqiptarët e Kosovës, i kam po unë, na për meme në në motor ti i dhon suport. Rob shtëpie, ti i dhon suport, hajde shqipe, kanë thënë, hajde shqipe, na ke për mrapa. Karin, qa për mrapa karit? Na e vunë gjumë. Jo se shqiptarët, në motor shqiptarët e Kosovës, kur bëhet fjalë për sport, janë të parë, dhe për protestën, na kanë suportuar shqiptarët e Kosovës, gjithmonë. Kanë qa kanë në motor, që aty e kanë të mirën, ja vlerësojmë qatë gjëra, deri në fund. Si ja hupim të mirën që e kanë. Gjithmonë na kanë suportuar të motra, në sport, në protest, shqipet e Kosovës. Edhe na kanë ardhur në motor, edhe në Shqipëri na kanë ardhur, na kanë po ndeshjet e futbollit, na kanë ardhur në protesta për Kosovë. Që ata që e kanë ato shokë, rob të motra. E nuk janë njerëz që është këqij, për shembull se me thonë, jo, janë të këqij, e kanë të këqija të veta, shkak kosovar se të mojnë policin, të rëndësojnë, a kupton me të pa të deksh aty nuk një mojnë, po ka edhe nga ata shqiptarë se në motër, me të pa që aty me tonelata, me kokainë në shtëpi, as i ha kajrë, pas se njeh policin ishte në janë njëtë vetë, s'ka bo denoncim, kjo edhe ata shqiptarë të Kosovës, se me të pa që aty në rrugë në motër të fusin mrena në familje, e ka qikën në gru sa për nam, e të fut mrena në shtëpi, s'me përjash me ne, as në hotel nuk qënë. Ti mu rre randin e 5 ishe e shku, thot, unë po në kom hakaj, unë ja qi motrën Antonio Joshit, ja qi familje, luftoj që aty me shpyet, ja qi motrën pjell, ku ka pjell motrën me mjell mua shnorit, në kanë. A kupton vetëm po fitoj kështu me pikë, a kupton një fjalë me rezistencë. Ja qi mo. Ja shkardhej rëtë, ora, unë rrita, me të shajt me ja qi motrën ja marr ndeshje, vetëm tu a shajt. A kupton, thotë më dorëzu, thotë vetë, thotë e qatë dorën, thotë e ke fitu. Ja qi motrën pjellën ati. Qa thoti? Ta shiva motrën, të ishe 50 adresë pas ke hap, Antonio Joshi. Ta shiva motrën! Kërkë falje Antonio Joshi, se duhet të që nga adresë tamam që kemi nivel. Ta shiva motrën. Antonio Joshi, kërkë falje se të shiva motrën, deri në tre kevat. Ta shiva motrën, ta puta blok. Antonio Joshi, 1, 2, 3, ta shiva motrën, ta rosa blok, rep shim, ta shiva familje, motrë shim. Pjellë rapsh. Pjellë. Sa rrej shqiptarë rëp të motra. Sa jam mërzit rëp të motra, na rrej Kristian Prengën rëp. Në rënd dytë në në motër. Sa jam mërzit rëp. Rëp të motra, ma mirë të kisha angun në atë gusht. Si na e ka jell në në motër në rënd dytë në tokë. Sa jam mërzit rëp të motra, ta i zëzak e rëp qi. Pa pikë mëshirët, ja shi rëp në pjellë na edhe shqiptarin tokë. Ja shi motrën e. Kisha konë që aty në ring, ja kisha qi rëp thik, ja kisha fut për shqiptarin. Për Kristian Prengën. Ha, sa jam mërzit rëp të motra. Kur e ka pos, e ka shlu në tokë në rënd dytë, ai rëp shim se za Kristian Prengën. Ku ka këput shpirti në në motër. Ah, sa jam lëndu në në motër, më shoku. U ka thyr zemra. Që na bone me Kristian Prengën, më. Na ke thyr zemër. Një Shqipëri, një Kosovë, një Shqipëri e Maqedonisë, një Shqipëri e Kosovës, një Shqipëri e Shqipërisë. Kanë kajtë sot për mërzitjes. Na ke lëndu zemër, na i ke lëndu. Kush e di se sa njeri ka kajtë sot dhe për ty salotja është derë. Një liqe me ujë është mush. Tu kajt njerëzit. Qia, pse na ka bërë garë. Normal më shokë, pse s'do të në tani, hajde, lale, hajde. A e boni, e i varikojnë, e ti di se ka për të urre, e boni për show. Pse që këtë të shqiptarët, a se dina, se kara janë, a do të tallin karin. E nga titi se do hajde, ja, unë e pash në fyt. Na fllishe, po me nërë familje. I se pa ti shi këtë rëp ty, po ta shi familje, i se ta shiva rëp ty me këtë zemrën e kuqe, dil jashtë. Qifsha rëp, qifsha rëp, ka, kara, kama. Ti e ke kajmat ma sonë vdek familja. Hali vemi masim kajt, po se po dhe kajmat ma sonë. Me foto femne. Hali vemi kajt, kush i ka ma të madh, pas ma ke mor për karë. Qifsha rëp. Rëp qi mashkull, qifsha familje. Që mos i një tjane, e qifshin vija rëp. Tallni karin, tallni ju. Iku Shqipëria. I ram pikë Shqipërisë. Pa dha ai, kush e di ku t'i shofe memet, ai Kristian Prenga, do thuj, po ky pidhi, sa s'ka pas ka dit që e kena bo në plan ne. Do kena pas në infiltrus. Ka e ka dit ky se në rëndin e dytë do më vejmë gjumë muaj, e ka e diti ky që unë kam për të hup, edhe që më kaloj pështyma me zor ku e poshtë më sy ata. Ka e pas ka dit, thot, dikush thot na ka shit, thot, na ka shit. Oh, Oh, Let's connect, fuck off. E ka qif sharap, mos ma qa live se po të qirap. Shka qif sharap. Unë ja qirap më pjell me nanën teme, fusëm live ma ditë se s'kam kam me gry, e me ty sy, me nanën teme rriqe të të bë gallata. I tha nanës teme të rëbo basion që ashtu të bëjmë meme sene. E me ty sy ma ditë vdek familja se s'ka asi femin më në botë. Qirap më pjell, kush ka ma të tyre qirap se ku ka qu prej vorrit. Kështu jeni rëpqimet kur s'bëni make-up, dini si tranca, ju qifsha rëp, si fantazma. I ka rëp pjellë rëpsh Kosova, mos ma qa mos i qiva rëp. I ka rëpqim Kosova. Tor për Shqipe, thot, s'ka lidhje, thot, pse ka hup, thot, ajo është pjesë e lojës, dhe njerë edhe hup, është fitore. Ik marr, por, ik se s'di qati mërë kari, ik o shoku. Ik o kari. Ik o kari, sa ty a lujt, a lujt loja se ka ditë s'ka për të hup. Po pse me hup në atë lloj mënyre? A kupton ku e ka ditë? A kupton ku e ka ditë? E ka ditë se ka për të hup. Po pse e kanë bë planin që ashtu në rënd dytë me rënd gjumë? Ta kishin zgjat në tretin ose në katrin. Se ajo ka në planifikum, o kar, o kar, mos hani më borë. Mos hani më borë, se është 2026, si Shqipëri e Kosovës, si Maqedonisë, si Shqipërisë. Unë pak pidha në mos u bëni rëpqima. A ka qenë plan. A do vish ti po me marr pjesë me mu? Po. Pa di kush jam unë? Po, je baba i boksit. Në gjithë botën, po pra, po ti tash ti me marr pjesë me mu, si që kujto ti se të ulim unë pik, me u marr me ty, a kupton pa ti që në ty, në randin e parë të prej këtë së Kosovës, se gjatë sigurie i fortë, se normal. Gjithë e gamar je kështu si shqiptar, në randin e dytë do të vejmë gjumë unë ty, do ta fus grusht, po ti do bish në gjumë të vërtet, se unë do ta fus çeq grusht fort, sa ti do të marrë në mend. Jo se do bësh vetë, e do bish në gjumë. Okej, okej. Kështu është edhe unë. Pse kujtoni ju që si jep famun, si i fusëm me bë famë, si i fusëm me si i fusëm në TikTokun, a kujtoni se nuk e bëjmë plan kuptimin me menjë tema, se nëse aty s'ju them gjë, them do të digjeneroj unë ty me menjë, ose e lej me plan, i them ti do të digjenerosh o shoku, se s'ka famë këtu, të mish ti mund të ta shkar, ti të më famë shit. Si të hyj me njëri më të famshëm në rrjetet sociale në Shqipëri. Unë do talli karin me ty, ti do marrësh famën, po ti do marrësh famën si varikars. Kështu është edhe puna e kësaj të boksit. Burri uj, i ka thënë, e kanë bën plan. Randin e parë do bëjnë këtë se korazh, ka thënë Sezagu. Randin e dytë do të fusi grushun ty, se do të zej gjumi. Jo se do bësh ti, po do të zej gjumi se do hash ai grush fort. A, jo po, ta bëjmë randin e tretë, po që puna. Se atë tretin, po ec dytin do pish në gjumë ti. Se në mas unë ti më i vlera, se do më vlera ti, kush njeh ty në boks? Unë se kam njoft. O për që të not, o zotin vra që se kisha po në njerë që ta që shqiptarin, që të kristiani, hera pa që e kam po në që ta, sa ashtu ndesh me qitë se zaku, se unë se kam njoft në herë. Se ti që kanë ngronë së flash, as kanë ngronë, e po. Unë hera pa që e kam po për në priti se zaku, se unë se njef që të shqiptarë, vdek familja, unë se kam njoft në herë që të shqiptarë, se për boks. Famë, s'ta jep famën kote, jo plak, sa isha famë e ka murë që i. Po famën e kena murë në shqiptar si ne na digjeneru. Ati nuk i hakar se e kanë planifiku, ai ka desh për me qenë qenë të vëmenjët botës, shqiptari. Tak, me e pa krejt botës se se ka njoft kërkush. A qa me të njoft, që do atë të njoft me bap në rand dytë në gjumë, varikari. Që i do të 2 milion euro, 1 milion euro sa do i more. Zago 300 milion pound, po normal, më po se Zago, se Zago bish. Zago që t'ja marrë më gojë për pak Cristiano Ronaldo, plak. Ose pat me Cristiano Ronaldo kur që ti bë gujore për pak Cristiano Ronaldo se si Cristiano Ronaldo do 3 ditë më janë nërmu shifrat e pasurisë që ka. 3 ditë do më janë nërmu. E she Ika, Lesha, Kara, Presha, Kjo le pi bolet se Zago, se Zago bish. Ai nuk i hakaj, se ai e di se kush është, edhe i mposh çdo lloj buksiri. Edhe aty ja hajnë mutin, a kupton mileti. Edhe vetëm lek i shojnë. Vetëm me nejt nga njoni me ta nej biliarder, me nejt me ta i jep lek, rob të mos ka nevojë me as në boks me hy mo. A se Zago jo bish, e ka le nona ata për çfarë sport. A pjell none. A boksier profesionist ja fut karin krejt dhe i vën gjumë. 10 minuta zgjat, në randin e dytë në gjumë. Good sleep. Që, shka ko me kërku link aty plak, të t'je shumë i shkallë, se s'prej puna për link. Shive mot da ka linku kë. Qa ka linku? Linku karit. I ka marrun të që jo bishe, hu, janë dhënë dora, është ngrit dora, fituesi, edhe natën e mirë mo, e ke parasysh vetë. Si qesh ja. Po normal mos e kanë drejt me njerë familje me qesh. Se bash është për qesh. Që ashtu suke ka bo planifikim ai, për me bo për show, a kupton? Edhe me na ujë Shqipërinë edhe shqiptarët tani tallin kari. Po normal është shumë, pse çka kujtova ti, do majmë zina, a majmë zi po kur e shohim të luftu me shpirt, edhe shkon në rand 3, në rand 4, aty normal se aja dihet se ka pas me hup. Po ja me hup në rand 2 me na ul pikë Shqipërisë. Ja me na ul pikë Shqipërisë, o plak, mos ja shirë. Po sa të më koka me rëpsh. Vje prenga. Live kujt të doja, ke jemi kush është. Hani byrek me një shtu që tash edhe ja but gjumi. Ai karë, rëp. Jo do në me tall karë, s'keni faj, rëp. Qa karën, thojnë të të mërzite ne, po ku? E ka bo me plan, thot, pse të mërzite ne? Pse do arrijmë karën, thot, a ka bo me plan, e thot, me qenë qenë dhe me njës botës. E me morë që dhe 1 milion, 2 milion euro, kush e di sa i kanë dhonë. Edhe natën e mirë, edhe na thot, pse të mërzite, thot, në tallim karin. Ka një javë, thot, njerëz u gatarru, thot, për, na për komente, njerëz për prengën. O plak, unë hyna, janë ca faqe kështu me pikë blu, se kanë nga 3-4 milion followersa, edhe janë të që fëshin për ndeshjen, që që do ndodhë, që do bojnë, njëna kishte 18.000 vetëm live. O është kushin krejt ku da shohim ndeshjen, kur vazhdon ndeshja. Shqiptar krejt, krejt shqiptar të Kosovës, Shqipërisë, Maqedonisë. Me nërë familje, kur do vazhdojë ndeshja shkrushin. A që suporti ka pas nga shqiptarët, o plak. Po jo, rëbish, nuk bata ja me shit Shqipërinë varikarin e burr. Na ka shit këtë shqiptarëve, por na ka shit për 1 milion euro, për vëmendjen, me pas vëmendjen këtë botën. Edhe s'ka pas fajin e shërë, se s'ka qenë i njëfshëm. Unë në mos se kam njoft në që të Kristian Prengën. Vetëm me qitë rastin e Sezaku, se kam ditë në se është buksier që ai. Ose kam ditë se ka i bjen. Qa do.